Do të lidhemi njëherë me Jeton Halimi nga Instituti për Studime Evropiane dhe Globale për të diskutuar këto, por pikë së pari do të diskutojmë një video interesante. Jeton, përshëndetje, faleminderit shumë që jemi ne sot. Faleminderit për mësim, përshëndetje juve. Atëherë, unë doja në fakt që të diskutojmë diçka të fundit që sapo ka dalë, është një video përshëndetëse e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti në lidhje me 16 vjetorin e pavarësisë. E shohim pak bashkë dhe ndërkohë e komentojmë, shpresoj që do të kesh mundësi ta shohësh, cilat janë pamjet aty dhe çfarë është retushuar, çfarë është hequr. E shohim dhe e diskutojmë ndërkohë. Okay. E kemi gati? Okay. Pim video ndërkohë, fillon sigurisht me Adem Jasharin, kohën e luftës, vuajtjet e shqiptarëve të Kosovës. Dhe ndërkohë, presim pak momentin kur flitet për shpalljen e pavarësisë. Sepse është vërtet interesante ajo që është bërë. E shohim. Sekuenca që pason, pas pak, është një aq e shkurtër sekondshe për shpalljen e pavarësisë, sa të duket që gjithçka nuk ka të bëjë vetëm me shpalljen e pavarësisë që s'ka të bëjë. Dhe ky është në fakt edhe një nga problemet e urimit, le të themi, të kryeministrit të Kosovës. Kaloj, as nuk mund të vije tre. Atere, jeton, ndërkohë që e mbajmë pak video në ekran që të shihet, jeton, ajo që vije tre, dy gjëra shumë të rëndësishme. Pikë së pari, momenti i shpalljes së pavarësisë së Kosovës është thjesht një copë letër me nënshkrime për pak, shumë pak sekonda dhe aty janë retushuar ata që e firmosën pavarësinë. Nuk ekziston Hashim Thaçi, nuk ekziston Jakup Krasniqi, nuk ekziston Fatmir Sejdiu. Nëse do të shihi një video si kjo nga ky brez i ri që ndoshta nuk kishte lindur në 2008-ën, do pyese dakord e pash këtë copën e letrës për 2 sekonda. Po kush e shpalli pavarësinë? Të duket e drejtë dhe e ndershme që të bëhet një retushim i tillë historisë? Jo, është shumë e pandershme dhe është shumë e keq edhe për shtetin e Kosovës dhe për gjithë popullatën anëkënd çështet e Ballkanit të botës dhe gjithë andena. Kjo është nuk i bën mirë Kosovës dhe që e kanë lexuar deklaratën e pavarësisë të Kosovës, siç e përmend edhe ju, zoti Hashim Thaçi, zoti Jakup Krasniqi, zoti Fatmir Sejdiu, presidenti, ish presidenti, dhe unë mendoj që kjo nuk i bën mirë as popullatës, as vetë zoti Kurti, dihet një kryenisi zoti Kurti dhe një inatlëk i tepruar, i qetësuar në këto ditë, kaq të mira në shpallën, në kjo unë i nuk i bën mirë dhe unë mendoj që ky spot duhet të heket dhe duhet bëhet spoti i ri dhe të qitet të gjitha edhe në shkruzit e pavarësisë Kosovës, lexuesit gjithë dhe mos ketë këse inatlloki deri në palës, se ky nuk i bën dëm vetëm Kosovës, por dhe gjithë popullatës dhe shtin konflikte mrena popullatës Kosovë dhe të grupe apo votuze të njënës parti apo tjetës dhe unë mendoj që duhet heket ky... E kuptoj, çështja jeton, ndjej se po të ndërpres, këtu çështja është çështje inati, është e bërë me qëllim, në të dyja rastet të çon në një pikë, si më thënë, të dyja drejtzat përputhen në një pikë, dhe ajo është retushimi i historisë, dhe kjo është vërtet problematike. Nuk mund të fshihen firmëtarët, se ndryshe i bie të bësh atë që bënte Enver Hoxha në Shqipëri në kohën e komunizmit, që fshinte nga fotot apo nga dokumentat firmëtarë të pavarësisë. Nuk ka ndonjë gjë të ndryshme nga kjo. Ky spot është përrësit nga njerëzit e Kurtit apo Kurti, si të quajmë, sido që të jetë ky. E ka shpërndar Kurti vet. Jo, jeton. Zoti Kurti sapo e ka shpërndar vet. Nuk po flasim për diçka që e ka bërë tjetër kush. Unë e kam marr nga ajo që Zoti Kurti shpërndau vet para pak minutash. Po, por atëm zonë Alina, se ky spot i bën dëm dhe shtin përqarje mes popullatës në Kosovë, mas por edhe gjithë të ndërë.
Ukraina, dhe shpërndanë dhe jetë mesazh shumë të keq. Të heket një lexues apo kushdo që të jetë, pavarësisht bindje politike, kundërshtarëve, ajo është mazi se Enver Hoxha, siç thonë edhe ju, dhe në Kosovë po ndoqet që po lind një Enver Hoxha i dytë dhe unë mendoj kët i bën dëm gjithë popullatës, shtetësisë Kosovës dhe tarmës Kosovës dhe unë shpresoj që inshallah heket kësa ma shpe dhe qitët e gjithë ajo par ingjizimi prej leximit deklaratës pavarësisë Kosovës e të nënshkrimit e jo të ketë kësi atë nëmbetje dhe i në atë lëpë dere në pojës kjo ki bën mirë as edhe një kur gjo one undiva shumë i kesh shumë i shukuar edhe në të momente prak festimit pavarësisë Kosovës me pas kësi atë nëmbetje kur na nuk i do një tjetë që apresim i tjerve. Kjo e kuptoj. Kjo është përshirë zdo moment, u shokova thjesht. E kuptoj. Ndërko, siç edhe e dëgjuat edhe nga kronika jonë, thjesht kemi bërë një përmledhje të gjitha reagimeve ndërkomtare. Shtetet e Bashkuara, Bashkimi Evropian, madje edhe Viola von Kremën, që ju e dini, ka qenë një mbështetëse shumë e zjartë e vetëvendosjes e Zotit Kurti. Të gjithë janë në unison, kritikat ndaj qeverisë së Kosovës në këtë formë dhe mënyrë, kaq hapur, ashpër, rënd, mund t'i vëmë të gjitha epitetet që doni, nuk i kemi dëgjuar, nuk i kemi parë në 24 vjetë. Sa po rrezikohet Kosova, se nuk është më kjo çështja qeveria apo kryeministri Kurti. Këtu çështja është sa po rrezikohet Kosova me politika të tilla që më së paku janë të papërgjeshme. Po shumë mirë, dhe zonë Linda, Kosova përzikohet shumë, sidomos nga aliati kryesor, që nga ka bo shtetin e Kosovës, shtetë bashkuat Amerikës, dhe miqët tjerë tanë, me sidomos mos marë aktyën e këshilave, nga Zoti Kurti, nga qeveria tina, dhe kjo kryenisi e Zoti Kurtit, kjo definitivisht Kosovën e shënë në humnerë dhe nuk donë koment, dhe unë përshpesoj që këto këshila, dhe këto në këtë kohë shumë e rëndësi dhe për shtetësinë e Kosovës dhe për gjitha të ketë kësi kryenësi të Zoti Kurti, unë mendoj që definitivisht këto jenë dy sene, o donë me na prish me Shtetë Bashkuat Amerikës, o donë më bashkan gjitë me Rusinë apo diçka se s'donë komend. Një njeri që ta rregullon shtëpinë dhe ti nuk i merë për bazë këshillat e miqve tu dhe ti mundohesh që shqitë është menë që shtëtë në termin popullorë dhe na jemi shumë të vogël për Shtetë Bashkuat Amerikës të ju bojmë atin kritika apo lajka apo mos të i dëgjojmë mi që tonë one definitivisht jëmë te për i shgënjim me këtë politike në Zotit Kurti dhe dhorë Zotit t'i këthejet mendjes dhe t'filoj të bashkëpunoj me aliatin tonë Shtetë Bashkuat Amerikës dhe mos të këtë si par politika jo të mira për Kosovën dhe për shtetin e Kosovës, të gjitha i vuan shteti Kosovës dhe populata dhe jo një individ apo një grup njerëzësh aty si që janë njerëzit e tina. E kuptoj, e njëta thirrje në fakt është bërë nga Ali Ahmeti, kreu i Bashkimit Demokratik për Integrim, politikan veteran, ka qenë pjesë e lëvizjeve çlirimtare të shqiptarëve në Ballkan, ka qenë pjesë e UÇK-s në Kosovë, sigurisht lider i ushtrisë çlirimtare në Maqedoninë e Veriut. Ndjekim pak çfarë ka thënë Ali Ahmeti dhe e diskutojmë bashkë.